Fakt, unë dollëm pikërisht në vendin ku mbrëmjen e djeshme u bllokua autostrada Tiranë-Durrës në dy akrat e saj, por qoftë edhe në rrugën dytësore. Pikërisht pranë këtij vendi, siç mund ta shikoni edhe nga pamjet, kanë ndërhyrë forcat e ushtrisë dhe forca armatosura për të çarë trafik ndarëse në autostradës Tiranë-Durrës në 3-4 vende dhe më pas për të lejuar kalimin e ujit pikërisht e kjo pjesë që në fakt vijon ende të ketë sasi ujë në krahët e autostradës. Forcat e ndërhyrjes së forcat armatosura kanë ndërhyrë dhe kanë shkatruar edhe këtë mur këtu për të liruar ujin që ishte thuajse rrafsh me trafik ndarëse nga krahu i autostradës Durrës-Tiranë. Aktualisht vijojnë rreshtet e shiut, për momentin bëjmë me dije emergjenca civile, nuk ka rrezik që rruga që hyn në Tiranë, autostrada Tiranë-Durrës ose në Sjelldas të bllokohet, por rreziku për shkak të rreshtjeve të shiut vijon ende. Këtu në pikërisht tek vendi që u ndodhem, me 10 makina mbrëmjen e djeshme kanë qenë të mbuluara nga uji. E tillë është edhe një makinë e cila po merret në këtë moment nga një karotrec, unë doja edhe operatori ynë ta fokusonte. Pikërisht makina që ne do shohim në këto plane, mbrëmjen e djeshme ka qenë mbuluar nga ujë. Ka qenë një person i cili ishte duke udhëtuar drejt Durrësit dhe kur niveli i ujit ka filluar të rritet me shpejtësi dhe ai ka braktisur makinën dhe makina është mbuluar nga ujë. Janë më shumë se 40-50 makina nga ajo që unë arritë të dallojmë me sy lirë, të cilat po i merren aktualisht me karotreca për shkak se mbrëmjen e djeshme kanë qenë të mbuluara nga ujë. Mjafton të kujtojmë të fakt për të kuptuar se sa ka qenë niveli i ujit, mbrëmjen e djeshme pikë. Pra ndryshim 40 apo 50 automjete dje janë mbuluar nga ujë dhe sot vetëm me karotrec mund të rrihen nga autostrada. Ja dhe operatori do fokusohet në këto momente që janë 10 makina të cilat po merren aktualisht me karotrec. Të gjitha makinat që shohim në këto plane, mbrëmjen e djeshme kanë qenë të mbuluara nga ujë. Një pjesë e tyre janë hequr, ka patur edhe makina që ndodheshin në mes të autostradës Durrës-Tiranë. Të gjitha këto makina ishin të mbuluara nga ujë. Kjo tregon nivelin e ujit që ka nivelin e lartësisë së ujit që ka qenë mbrëmjen e djeshme në këtë autostradë duke vënë në rrezik jo vetëm këto automjete, por edhe jetën e qytetarëve. Pjesa më e madhe e shoferëve kanë braktisur makinat kur kanë parë që niveli i ujit po rritet me shpejtësi dhe janë larguar më pas me automjete të tjera të ndihmuara edhe nga forcat e policisë. Situata mbrëmjen e djeshme ka qenë alarmante dhe pavarësisht ndërhyrjes ishte e pamundur që të higjej niveli i ujit. Në orët e para të mëngjesit të sotëm është arritur që të zhbllokohet njëri krahu i autostradës, ndërkohë që pak orë më pas u zhbllokua edhe krahu tjetër Durrës-Tiranë. Aktualisht autostrada Tiranë-Durrës dhe Anasjellas qarkullon nga të dyja krahët, por vetë kërkesa drejtuesve të mjeteve të kenë kujdes për shkak se rreshtet e shiut pritet të vijojnë edhe në orët e dimë. Edhe në këtë moment që po vlasim ka ende rreshtje shiu dhe pasojat e mbrëmshme duken pikërisht edhe te kjo pjesë që u ndodhem ku ekskavatorët e forcave të armatosura dhe disa ekskavatorë privat kanë ndërhyrë për të çarë këtë pjesë, por edhe për të hapur kanalet pranë disa bizneseve këtu pranë për të bërë të mundur largimin e ujit që kishte bllokuar autostradën Tiranë-Durrës. Ndryshim, nuk e di banesa, ndoshta në atë zonë shumë nuk ka dhe të shfarëshojmë nga pamjet, por ka pasur problematika tek ato që ndodhen toka bujësore është mbuluar nga ujë, ose le të themi pjesa në krahët autostradës. Në fakt nuk ka banesa pranë, kryesisht janë biznese të cilat ka patur prani ujë mbrëmjen e djeshme dhe gjatë natës. Bizneset janë dëmtuar për këto tokave bujësore. Nuk ka informacione që kemi biznese të pandur të dëmtuara nga përmbytjet mbrëmjen e djeshme. Janë vetëm disa biznese që kanë pasur prani ujë, por që kishin marrë më herët masat. Për sa i përket tokave bujësore, pjesa këtu dhe pra deri në Laknas është thuajse tërësisht e përmbytur nga tokat bujësore. Zona e Laknasit është në rrezik edhe për ditën e sotme për shkak se këtu në drejtim të zonës pushore pranë Laknasit rrezikojnë përmbytjen. Edhe mbrëmjen e djeshme familje në këtë zonë ka kërkuar ndihmën e zjarfisëve për të shpëtuar, për të evakuar nga ana e tyre për shkak se ujrat kanë shkuar me shpejtësi. Ditën e sotme presim një situatë pak a shumë të njëjtë si ajo e mbrëmjes së djeshme. Kjo tregon se qytetarët duhet të rregojnë të kujdesshëm, në fakt ky është apeli i emergjencës civile, që qytetarët të përpiqen të mos përdorin akset ku ka rrezik përmbytje, si dhe të shmangin lëvizje të paktën sot, nesër dhe ditën e diel, për shkak se rreshtjet e shiut do të vijojnë deri ditën e diel. Ky është një lajm i keq në fakt që vjen nga sinoptikanët që parashikojnë rreshtje shiu deri ditën e diel ku nuk përjashtohen edhe përmbytjet e tjera, jo vetëm këtu ku un jam në autostradën Tiranë-Durrës, por edhe në zona të tjera të Shqipërisë.
E kuptoj. Dryqim, ju e përmendët pak në fillim të raportimit, pra me mjete rrethanore është larguar ujë, janë çar apo janë prishur trafik ndarset, shojmë edhe pasojat, pra këtë mënyrë kanë gjetur çar trafik ndarsja në disa vende. Vetëm kshu mund largoj ujë me çfarë mjete shtira, motorpomba, çfarë janë përdorur? Atëherë, të paktën nga këtu ku unë shikoj, siç më dashon edhe nga pamjet, e shikoj trafik ndarse të çar në 4-5 vende. Ka ndërhyrë me ekskavator disa biznese private, por edhe forca armatosura për të çar trafik ndarse për të larguar ujin. Pasi krau tjetër ku është çar trafik ndarse nga Adursi që vjen në Tiranë, ka qenë tërësisht i mbuluar nga ujë. Gjithashtu edhe me disa motopomba është bërë fillimisht largimi i ujit përgjithsisht tek makinat të cilët ishin mbuluara nga ujë apo dhe ato familje që janë hequr me shpejtësi. Pavarësisht se mbrojtja e djeshme ishin të shumta informacionet që vinin, dua të theksoj se në disa raste policia ka ndaluar makinat mes rrugës të cilat po mbuloheshin nga ujë dhe u ka kërkuar me forcë shoferëve të braktisin makinën dhe të largohen pavarësisht se ata nuk ishin dakord. Përveç motopombave dhe ekskavatorëve është dashur që ndërhyrja e policisë për të devijuar gjithë trafikun pasi të mbikalimit i Rinasit ku ne ndodheshim brenda dhe pikërisht te ky vend gjithçka ishte e përmbytur dhe makinat pikërisht te mbikalimi i Rinasit ishte një kaos i vërtet për sa i përket trafikut pasi 10-ra qindra makina, kamion, autobus po ktheshin mbrapsht dhe rruga e vetme për të hyrë në Tiranë ishte nëpërmjet Lagnasit në Kamës dhe më pas duke mbritur te mbikalimi i Kamzës ose nga Paskoqani. Pra, Tirana brëndë djeshme ka qenë e izoluar përsa e përket autostradës Tiran-Durrës dhe ishte nevojshme vetë, ishte e hapur vetëm një rrugë ajo nga Lagnasi që të nëzirte në Tiran ose në Paskuqan. E kuptoj, dryqim, autoritetet, punonjës nuk e di, letemi dhe forcat armatosura që në angazhuar pushteti vendor, a ka sot policia në autostradë, pra, çfarë ndodhë në këtë pjesë? Në fakt, unë do doja dhe operatorin të fokusohej, vjojnë po punonjës të firmave private, por edhe të firmave të cilat mirëmbajnë autostradën në Tiranë-Durrës të mirëmbajnë të ajsë. Për shkak se ndërhyrja mbrëmjes djeshme ka qenë e dhunshme, doja toja në tonesa, sepse ekskavatorët dhe pombat e forcave të armatosura nuk kanë menduar për të patur kujdes për sinjalistikën apo pjesët tjera të autostradës, por kanë ndërhyrë me njëherë për të shliruar trafikut. Në këto momente po vijohet për të rregulluar pikërisht këto pjesë të çarje që janë bërë trafik ndarëse, ndërkohë që nga ana tjetër prej më se 2 orës shoferët e makinave vijojnë të marrin automjetet e tyre me karotres për t'i larguar për shkak se i tremen një tjetër përmbytje që mund të jetë në orët në vijim. Rreshtet e shiut vijojnë dhe rreziku për përmbytje jo vetëm në këtë zonë, edhe në zonat të tjera të Tiranës, por në gjithë Shqipërinë vijon ende. Pavarësisht se trafik ndarsja është çar dhe nëse do të kemi një tjetër sasi të madhe ujë, rreshtet e shiut që do të vijë në orët në vijim, rreziku për të përmbytur është i vogël, por përsëri sipas emergjencave civile ky është aksi më problematik për sa i përket autostradës Tiranë-Durrës, për shkak se ujrat që vijnë, që mbledhen pikërisht në kjo pjesë nuk ka kanalizime. Kanalizimet janë të bllokuara dhe kjo ka bërë që gjithë ujrat të mbledhen në këtë pikë ku ndodhem dhe pavarësisht se në këtë pjesë Ministria e Mbrojtjes së Forcave Armatosura ka ndërhyrë mbrëmjen e djeshme për të shkatruar një masiv dhjeu dhe betoni që ishte pikërisht pranë kësaj pjese, siç mund të shihet ka pranë të madhe të ujit dhe kjo vjen për shkak të mos funksionimit të kanalizimeve të kjo zonë. Në orën e vijim pritet të ketë rreshtje shiu, nuk përjashtohet mundësia e të tjera për mbytyjeve, prandaj apeli më i mirë që u bëhet qytetarëve është të përpiqen të mos lëvizin të paktën ditën e sotme derisa situata të qetësohet për sa i përket rreshtjeve.